Përshëndetje, ditën e sotme jemi zhvendosur shumë pranë qendrës së Tiranës për të bërë disa intervista, ku do të ftojmë disa persona për t'i pyetur rreth ngjashmërisë dhe ndryshimet që kanë midis dy popujve shqiptar dhe iranian, për të folur rreth kulturave të tyre, për të folur rreth ngjashmërisë edhe çështjes tradicionale, kulturave, arsimit, sportit, çdo gjë tjetër që i bashkon dhe i ndan këto dy komunitete të ndryshme, por sigurisht edhe për të folur rreth komunitetit iranian në Shqipëri dhe gjithë historisë që ata kanë pasur në ardhjën e tyre këtu. Për të parë se sa informacione ka populli shqiptar, le të nisim nga intervistat për të parë se sa ngjashmëri dhe sa informacione kemi ne si popull me iranianët. Vazhdojmë intervistat. Përshëndetje si e? Kam një broshurë, do doja që ta ndaja me ty. Bëhet fjalë për shoqatën e gjatë, e cila është një shoqatë e cila integron komunitetet e huaja në Shqipëri dhe komunitetin iranian të cilat kanë ardhur nga kampi Ashraf. Ke informacione për kampin e Mekut? Po, kam dëgjuar diçka nga media që rreni të mbyllur njerëzit aty. Që i mbajnë njerëzit të mbyllur? Po, kam dëgjuar diçka nga media që kanë të mbyllur. Neve kemi disa përbashkëta me iranianët. Komunitetin iranian, kultura, mikpritja që na bashkon. Jemi musliman, popull. Çfarë mendon se na bashkon përveç fesë me iranianët? Unë besoj mbi gjitha njerëzit. Jemi njerëz, domethënë popull shumë popull mbi gjitha njerëz besimtar, edhe njerëzit punëtor, mikpritës. Edhe shqiptarët janë njerëz mikpritës, kështu që besoj kjo që na bashkon. Për ushqimin iranian ke dëgjuar ndonjëherë? Po, kam dëgjuar për vendet e lidhjes mesme që ka përdorin shumë erza, besoj edhe gatimet i kanë pak a shumë si neve. Po. Disa tradita, besoj se na përshtaten. Jemi njësoj. Faleminderit shumë. Faleminderit.